Përshëndetje miqë, ku jemi në serinë e refleksioneve fine. Sot do reflektojmë për gëzimin e plot. Unë dua ta nis këtë reflektim të shkurtër me një histori, domethënëse. Historia vazhdon kështu. Një pacient shkon te doktori dhe ishte i trashtuar, i mërzitur dhe i varur në shumë gjëra, thotë doktori, dua ta ndryshoj këtë gjë. Doktori tha, "Okay, tha, po të sugjeroj që ti të lexosh një libër me anekdota të tillë." I dha dhe titullin dhe direkt pacienti thotë, "Po e kam lexuar doktor dhe jam përsëri këtu, përsëri kështu në këtë gjendje." Dhe doktori u mendua, tha, "Po mirë, po të sugjeroj diçka tjetër. Shko në koncertin më zbavitës që ndodhet në këtë qytet dhe atje do të shkrish në të qeshta, do kesh zbavitje të mëdha." "Po doktor," e thotë pacienti, "kam shkuar atje, kam shkuar." Dhe doktori u vënë si fletë dhe i tha, "Po, okay, kam dhe sugjerim të fundit. Nëse edhe kjo nuk funksionon, nuk kam çfarë të them. Shko tek cirku në qytet. Është cirk i ri, aty është klouni më i mirënjohur në botë, klouni më i famshëm. Ai e bën audiencën të shkrihet nga të qeshura." Dhe për habit të doktorit, pacienti u përgjigj, "Doktor, kam një lajm për ty. Unë jam ai klouni i mirënjohur." Ne të gjithë dashur shikues dhe dëgjues, ne të gjithë kërkojmë një gëzim të plot, të thellë, të vazhdueshëm. Dhe unë dua të flas për këtë gëzim. Gëzim që është ndryshe nga shumë gëzime, është gëzimi plot. Gëzimi plot. Gëzimi plot nuk është një gëzim që varet nga situatat e ndryshme. Gëzimi plot nuk është i varur nga kushtet e ndryshme. Gëzimi plot nuk varet nga pasuria, nga prona që ti zotëron. Gëzimi plot nuk varet nga shëndeti yt. Gëzimi plot nuk varet nga gjërë materiale, gjërët e jashme të jetës tënde. Gëzimi i plot nuk varet gjithashtu edhe nga sjelljet e njerëzve ndaj teje, apo sjelljet e njerëzve që janë rreth e rrotull nesh. Gëzimi plot është ndryshe. Ky gëzim është lumturia e dashurisë. Gëzimi plot është i mrekullueshëm. Ai gëzim vjen vetë nga Zoti, sepse te gëzimi i Zotit është fuqia jonë. Nëse ju doni një gëzim të plot në jetën tuaj, gëzim të plot që është i vazhdueshëm, konstant, në çdo situatë e rësuaj, ky gëzim, këtë gëzim e sjell vetëm Zoti në jetën tonë, në praninë e tyre. Ne do të kemi marrëdhënie shumë të mirë me Zotin. Një fjalë urtë thotë shumë, është shumë e bukur, thotë, "Një zemër e gëzuar me gëzimin e plot është një ilaç më i mirë, po një frymë e dërmuar e shkatron i thandë dhe kockat." Ne unë ju inkurajoj të dashur shikues që ju të keni të gëzimin e plot. Ashtë dhe të gëzim të plot, Jezu Krishti tha të qka shumë bukur, "Unë ju jap gëzimin tim, gëzimin që dhe bëj gëzimin tuaj të plot." Dhe në vetëm në marrëdhënien personale me Jezu, në marrëdhënien me Jezu si Krishti, ne mund të kemi një gëzimin e plot. Një gëzim që në është ilaç i mirë për zemrat tona, për shëndetin tonë. Një gëzim që varet vetëm nga Zoti, jo nga kushtet e tjera. Një gëzim i plot, që është i vazhdueshëm, konstant, që nuk shkon, që nuk kalon nga ngjarjet, ndodh diçka dhe mbaron, që nuk mbaron është në zemrën tënde. Këtë gëzim të plot mund ta përjetojnë të varfërit që nuk kanë pasuri. Këtë gëzim të plot mund ta përjetojnë të sëmurët që nuk kanë shëndet. Këtë gëzim të plot mund ta përjetojnë të burgosurit që nuk kanë liri. Këtë gëzim të plot mund ta përjetojnë të gjithë njerëzit, vetëm ata që besojnë dhe hapin zemrën dhe ftojnë Zotin në jetën e tyre. Ky është gëzimi plot që unë dëshiroj t'ju uroj juve të gjithëve të keni në jetën tuaj. Zgjedhjet takon ju dhe unë ju inkurajoj të bëni zgjedhjen e duhur. Shijoni dhe merrni gëzimin e plot. Për më shumë informacione, kontaktoni tek emailin